Marveshja e ndyrë që pritet të ndodhë mes trinomit Rama Meta Berisha. Ditën e sot me presidenti Ilir Meta doli në një konferencë për mediat ku shpjegoi se si do të jetë fati i politikës shqiptare lidhur me zgjedhjet. Ishin të shumta pyetjet që u bën Metës nga gazetarët që herëherë e vunë opozitë. Megjithatë, Meta mbajti një qendrim mjaft indiferent. Ajo çfarë bëri shumë përshtypje për të gjithë ishte se Meta i takonte rregullisht Vesali Berishën dhe Edi Ramën, dhe ato që e bëri të provojë shijen e pushtetit me LSI-n, edhe ato që e nxori nga tepësia e tij. Këto takime të tre liderëve të tre partive më të mëdha në vend, përgjese për tranzicionit e pushtetit në 20 vitet e fundit, por dhe me peshë në kontributin e tyre në të ardhmen e vendit, duket se kanë nxjerr ofsaid Lulsin Bashën, dhe kjo jo pa qëllim. Që të tre nuk kanë vullnet të sinqert për të zgjidhur krizën politike, pasi ata nuk duan as reformë në drejtësi e as reformë zgjedhore. Kjo krizë politike për të hequr vëmendjen nga thelbi i problemit të vërtet është një stisje që sot Meta nuk nguroi ta deklaronte publikisht. Unë ha drekë dhe ndajkohe me Berishën dhe ky nuk është sekret, siç nuk është sekret se kam rënë drekë para 10 ditësh me Ramën dhe ja kam treguar çfarë do të bëja. Tha Meta që tregon haptazi pas sinqeritetin e kryekriminalëve të tre partive të mëdha në vend. Të tre nuk duan që të ketë reformë zgjedhore, sepse kjo do të ndikonte në sistemin partiak në Shqipëri dhe do t'ju hiqte atyre pushtetin e plot dhe vertikal që kanë brenda partive. Ramës do t'i hiqte nga dora koncesionet kriminale dhe lidhjet me krimin që e mban në pushtet. Berishës do t'i fuste në burg familjen dhe atë vetë, ndërsa Meta do t'ishte një kujtimi turpshëm dhe një hajdut pa fren në historinë e Shqipërisë. Të tre do të binin keq nga një reformë zgjedhore e akoma më keq nga reformë në drejtësi, që është prioritet ndërkombëtar për Shqipërinë, e jo një qerthull politik i momentit, por një nevojë imediate për një vend që pretendon të bëhet pjesë e bashkimit evropian. Të tre nuk e kanë problem të gënjejnë, të mashtrojnë, të destabilizojnë, të vjedhin dhe të shkatrojnë në emër të shqiptarëve e të Shqipërisë. Një marrëveshje pritet të ndodhë shumë shpejt ku asnjëri nuk do të djegë tjetrin, sepse me rënien e njëri tjetrit bien të tre dhe futen në spiralen e pa mëshirshme të drejtësisë që i pret frahapur e që ata po e minojnë në kurisë të shqiptarëve.